Po kjo ç'është? Midhja, mbretërisha e lishinit ton. Përshëndetje miq të Sinë Familje. Sot në fakt po flasim për midhjen. Në fakt kur pyeta rreth rrotull, më sugjeruan Butrintin e Sarandës. Sigurisht e vende të tjera, por Butrint më sugjeruan më shumë. Ndaj ne sot në fakt vendosëm të shkojmë në Butrint. Me ne është Delika, cilën e përshëndes. Përshëndetje. Kënaqësi jemi së bashku në fakt dhe un po e nis me një pyetje të thjeshtë, të shpejtë. Sa koketish që merresh me këtë gjë dhe po themi si e nisë? Është një kulturë në familjen tënde apo je mësuar vetë i pari si funksionon? Neve jemi marrë me këtë loj aktiviteti, gjinga 99-a. Avas, gjinga shokët e tjerë kemi pasur të ngjashmet edhe kemi filluar që ndërmjet kësaja midhjes të punësuar të tjerë të kemi marrë dhe kemi zgjeruar edhe aktivitetin avas dhe vetë. Sa ko keshë mërë që 98-ë më the, po në fakt, pse pikërisht midhjen? A është midhja po themi një karakteristikë e Butrintit? Pra ti se qytetar po themi këtu the që ngjeton Butrint, jeton Sarandë, merrem me midhjen sepse kjo është kultura jon? Kjo u përshtat me këtë punë se dhe na pëlqente deti, pse mos të merreshim? Edhe u dashuruam me këtë punë. Edhe merrem me këtë punë si neve dhe si shumë shokë të tjerë që kanë aktivitetet e tyre dhe shokët e tjerë. Tani pse më lind një pyetje që mund të jetë naive. Pse është kaq e njohur midhja këtu në Butrint? Ka një sekret uji, ka një sekret midhja vet, jeni ju që e kultivoni, si sekreti i saj? Këtu sekreti është i liqenit, që është ndër të rrallt, plus që është edhe e pjesë e detit që kanë lidhjen që na ndihmojnë për zhvillimin e midhjes sa më të mirë. Më tregu pak, sa kohë të ditës tënde të merë, po themi, kultivimi i midhjes? Po, 6 deri në 7 orë në ditë, që merem me këtë aktivitet. Dhe, çfarë duhet të dim për të? Më tregu pak, kur është stina e midhjes? Nuk e di nëse ka një stin konkrete, kur kultivohet më shumë, ose kur ka bumin e saj, kur është më e mirat kultivohet? Këtu për përpunimin e midhjes, ne kemi 15 shtator deri në 15 nëndore kemi që e përpunoj midhjen që e bëjmë për shqitje për në kohën kur del që majin ka fillimin e aktivitetit, pasaja deri në 15 qeshor e kemi që jemi në shqitje. Pasaja meremi me sistemimin e këtyre për pregatitjen e vitit e ardhshëm. Dhe më trego pak tani, sepse jam dhe kurios, si është raporti i shqiptarëve me midhjen? E njohin, ndoshta duhet ta njohin më shumë, ja din vlerat asaj? Po, kjo është e vërtet, gjikur kemi filluar neve, kjo sa vine futet më shumë në për preferencat e njerëzve, kam filluar e njohin akoa më shumë, kam më shumë kërkesa, çdo gjë është normale, e njohin, e shijojnë midhjen. Me shërkova pak në internet, të në vërtetën, pashë që kishte një metodë, nuk e di, me pe ishte, si funksionon dhe metode e nxjerrjes së midhjes, më tregu pak më shumë për të detajet. Ato janë me rjetë, lidhen me disa litarë që lidhen, po këto mundet të futemi të shikojmë. Kemi falën të shojnë sot tua? Po mi, shkojmë direkt pas se mua s'po më pritet. Ti u dhishë më po të ndjekë, dojmë të varka? Hyp ti pari unë pas teje. Edi nani ne po nisemi, unë si kam shumë mirë marrëdhënie me varkën dhe me ujin, nuk është se jam në një fancy madh i saj, po ti si ke marrëdhënie me ujin, trego pak. Po marrëdhëniet me ujin unë i kam shumë mirë, po dhe ti do ndihesh shumë komod, do kalojmë bukur, çdo gjë do them se do na kaloj shumë bukur. Jam i sigurt në fakt me ty në varkë, po në fakt edhe liçeni që shoh tani është më shumë dhe një po e quaj një mënyrë antistresi, nuk e di si është për të funksionon si terapi për ty po themi ditës tënde. Po normale se për sa merrem me këtë punë çdo ditë më kënaq, edhe nëse se kam një ditë që mund të kem një kohë të lirë, dal, bëj kontrollet, shty dhe kon, marr gëton, tamam. Si funksionon kontrolli po themi i midhjeve, se the bëj kontrollet, çfarë do thotë bëj kontrollet? Kur themi për kontrollet, dalim shikojmë mos ka në një litar të kputur, mos na këto dalgët që bëjnë, na këto gjërat, bëjmë kontrollet e përditshme që
është në fakt midhja po themi një produkt që ndoshta vuan këto dëmtime që the nga dallë nga letarja, po ndoshta është më e thjesht për t'i përdorur, për t'u marrë si produkt. Po, ka shumë probleme me këto të dallgëve, po neve ja dalim, me punë ja dalim çdo gjë. Un po shiroj pak dhe këtë pamjen e mrekullueshme. Edi, tani po thuaj se kemi bërë një pjesë të mirë të rrugës, a mbështypen, po? Po, kemi bërë një pjesë. Tani ku jemi këtu tani? Ku jemi këtu në tregon çik? Këtu i thon tek pallavraqi i madh, këtu dalim dhe në pjesën e të dukshme të hipjandeve të betonit që janë bërë në kohë të komunizmit, në 67-ën, në 70-ën, që janë dhe hipjandet që ushtrojmë aktivitetin edhe. Pra, impjande betoni bëhen midhjet? Me impjande betoni janë edhe përpunimet që bëjmë ne pasaj pjesë elitareve, vargjeve, këtyre të mi. Po pse betoni, jam kurioz? Po betoni për të rezistuar ujtë, se kjo është me përqindjen e kripës. Kjo lagun, ka përqindjen e kripës. Ne tani pëthuaj se arritë, më kështu që përgatitur një të shihni impjantet e betonit me midhje. Edi, tani kemi mbërritur, po? Hajde më ultu, edhe bashkëpjedojmë prap. Tani, qiko, e di shfarë është jam kurioz? Kur po vinim në fakt gjatë gjithë udhëtimit tonë, po them, ishtë interesante sepse vitëm në një krah pashtë të kultivuara midhjet. Për shumë nga i krah u andej nuk ishte. Ka një gjë që unë nuk e di, apo qfarë? Kjo gjenda në, që është bërë në pjesën për, të lindjes... Këto i pjandet e betonit, për arsye se në kanali i Butrintit, që është pjesa që lidhet deti me liqenin, bën funizimin e ujrave të që bën dhe qarkullimin cikli ujt për të bërë për ushqimin e midhjes, shkon për punën e qarkullimit të ujrave, shkon deri lartë në zonën që quhet manastiri, që është dhe derdhja e Bistricës, që është me funizimin që bëhet riciklimi i ujrave, që ajo ka shumë ushqim për punën e midhjes, që ka këto plantonet dhe gjërat që është për të ndihmuar për ushqerin sa më të mirë të midhjeve. Tani ti më jep përgjigje për një muaj, më vin 10 pyetje të tjera në mendje. Për shembull, jam kurioz në fakt, si funksionon me thellësinë, se këtu jemi ngjitur me malin, ë? Më tregu pak, është thellë poshtë nesh? Jo, këtu pjesa jo se është shumë e thellë. Në këto i pjante që të gjithë këto i pjante që janë, fillojnë deri në 3 metra gjysmë dhe më shumë ti mund të jetë 4 metra gjysmë. Kjo është, këto janë kushtet që kërkon midhja, pra është edhe shkencë, është studiuar çdo gjë apo është edhe në dorë të natyrës? Sipas studimeve që është bërë, kjo ka deri në 5 metra që ka për që të zhvillohet midhja. Më shumë na 5 metra thellësi, ka po, nuk e ka zhvillimin si që ka në këtë thellësi. Një pyetje që merri tani ndërmend, në fakt të përmenda shkencën, jam kurioz, nuk e di ti si e ke parë çunat e rinj, të themi, e kanë qef të pjesën e peshkimit ose pjesën e kultivimit të midhjeve, e kanë pasion? Po, ka shumë që vinë peshkojnë, si në jashtë rrethëve, si dhe këtu në Aksamili, vinë që merren me peshkim për aktivitet, për të shtyrë një të diel që e kanë ditë pushimi. Tani, në të djathën tënde janë, me sa kështë të vështim, me... Këto midhje kulti përpunojnë në rjeta, dhe i kalojmë neve në brënda në për rjeta, edhe pasaj i lidhim me litartë. Këto litartë tani, janë shkencët e këto, pra kanë një gjatësi të tyre të caktuar, apo? Po, këto kanë një gjatësi, kjo gjatësi është 60 pond për arsye që bën ujt batica zbatica që ulen dhe ngrihen për arsye që të jenë gjithmonë midhjet në ujë, që mos të jenë mbi ujin midhjet. Tani neve kemi fatin ndoshta të shohim ndonjë një kultivim midhje këtu nga afër, si mendon? Po patjetër. Atëherë jepi na trego. Kët
këto janë një na vargjet që është e përpunuar në rrjetat e midjeve, që tani kjo avash-avash bëhet dhe për shitje, dhe prandaj kjo ka dalë jashtë dhe rrjetën e kanë brenda. Tani, si këto sa keni kultivuar ju, po themi, sa i ke matur ndonjëherë apo i lët në gjendje të lirë? Po, si vargje pa tjetër që janë të numëruarat të çdo gjë, na këto janë një pjant i tilë betone, merë tek 3200 vargje të tilë. Bukur. Dhe një në këta vargjet është në 2 metro e 60 gjatësia. Tani, neve në këtë vargë midje, si që shikoni dhe juve, këto janë disa, edhe këtyre prap gjallesa janë, që neve këto i marim, i nxjerim për ajrim, për arsye që të dalë sa me pasë për tregun, dhe këto kur hipin, që i hipim lartë në ajrim, që i ajrosim, këto shkunden, edhe del midja sa me e pasër, që të dal midja sa më e pasër të tilë, që të aket tregu më të kolajshme për përdorimin dhe të jetë sa më e mirë. Tani, operatori ju një gjerë që thua ti, Edi, kam përshtypjen është pak ma aventurier se ne dhe i ha të gjalla. Ti i konsumon kështu të gjalla, si mu senon? Ma trego pak. Po, neve i konsumojmë të gjalla këto. Hajde, ma demonstro tani. Kanë dhe shien. Ma demonstro, mos u mendo, ma demonstro. Prap, edhe kjo prap e pastër është, po prap do lar njërë që da marrë atë që ti kemi sa më të pastër. Dhe? Të bëf të mirë. Edi, shumë faleminderit, valla, ishte vërtet kënaqësi në fakt për një intervistë tepër të veçantë që bëm së bashku. Kënaqësi shumë për mua në fakt që të zbulonim, ndoshta pse edhe një mrekulli të butrinit të tjetër siç është midhja, dhe kënaqësi për këtë tur të veçantë që na bëre. Faleminderit juve. Kjo është nga këto gjëra. Ah, ku ja gjete petullë, petullë gjete, petullë. E, po e di. Sa një petullë është. Oh. Po edhe është mirë si vjetë, o? Ja. Ajtë bëftë mirë.